Nëse gëzoni gjallë kur të dashurit në atë jetë, jepet drejtësi nga afroqupi. Kjo që pëndodh me Aleksnikën është e kundërt e asaj që ndodhi me Konstantinin dhe Dorontinën. Dërsa Konstantini u ngrit nga vari për të marrë motrën e gjallë të martuar diku malë kaptuar, familja Aleksnikës është e gjallë. Ajo sill Aleksin nga Bulevardi Fatal deri në Strasburgun e Evropës së Largët. Lajmi që erdhi sot nga gjykatat e drejtave të njerëzit në Strasburg u duk se solli vetë Aleksin e gjallë. Gjykatat e vendit nuk ishin guxuar kurrë të japin drejtësi. Gjykata e Evropës i kërkon shtetit shqiptar që të gjejë vrasit e djalit, burrit dhe babait që u vran nga qeveria duke protestuar për drejtësi. Aleksnika mbeti vrarë në protestën e 21 janarit 2011 në Bulevardin Dëshmorët e Kombit, bashkë me tre të tjerë. U shënuan 4 dëshmorë që askush nuk i deshi përveç familjeve të mbetura gjallë. Në radhë të parë, morën mbi vete urrëtitjen posvdekje nga nënkryeministri i kohës Ilir Meta. Nënkryeministri ishte kapur duke vjedhur para të gjithëve 700.000 euro nga fondi publik dhe me një blok të zi ku shënoheshin shumat e ardhshme dhe armiq që do të eliminoheshin. Meta i ka përceu 7 male dhe u bë president i Republikës, por Aleksi dhe tre të tjerët nuk mundën të lëviznin më nga aty ku ranë. Së dyti, Aleksi mori mallkimin e gjykatësve dhe të gjykatave. Ata që u paguan për të mos dhënë drejtësi, ata u lutën për humbjen e Aleksit. Të tjerët, të pazot për të mallkuar autorin e vjedhjes, mallkuan fatin se nuk ishin ata që të përzgjidheshin si të afërm të fajtorit. Të gjithë gjykatësit e kanë mallkuar. Aleksnika u kthye në hije të bankos pas Macbethit. O unë bivarë ju të shkoni, o nuk ka rrug tjetër. Mallkimin më të ekër kundër të vrarëve e lëshoi kryeministri 21 janarit, Sali Berisha. Edhe sikur 1000 herë t'i jepet rasti do të bënte të njëjtën gjë që bëri në 21 janar, deklaroi shpejt. Berisha fsheu provat e krimit të vrasjes nga qeveria, sulmoi prokurorin dhe policinë, çmontoi serverët dhe regjistrimet me vrasjen. Nga zyra e tij kishte vendosur 4 armë sniper, gishtin e vet në shtjekës, njërin prej tyre në kokën e kryetarit të opozitës, PS-s. E drejta u varros në të tilla skafra, saqë kurrë nuk do të shfaqej Konstantini. Ç'është ky dhe që ke mbi shpatullën, vlla? E pyeti Dorontina. Pluri rrugës, motër, tha dhe kaloroi për të mbajtur besën para nënës. Tani drejtësia për Aleksnikën ka marrë peshën e besës. Pse? Vallë, vdekja e Aleksit u jep shpresë të gjallëve kur fiton drejtësia? Drejtësia, edhe pas vdekjes, ka fuqinë që të na kthejë drejt së shkuarës ku janë fshehur krimet. Vendi ynë kishte fatin e keq që ja falsifikuan demokracinë dhe të drejtën. Në vend të saj, ofruan korrupsion e vrasje. Madje lëshuan fjalë se drejtësia nuk shikon nga krimet të pas. Në këtë rrugë nuk do të ishin zbuluar as Berisha as Meta. Drejtësia pas vdekjes i jep viktimës dinjitetin e merituar. Shikoni sot portretin e familjarëve të Aleksit. Reflektohet më shumë hapësirë dhe shpresë. Qeveria që e vrau e quajti Aleksin herë protestues i palishëm, herë shkeles i perimetrit godinës, herë i vrarë me stilolapsin e shokut. Ndërsa tani, veç disa orë pas drejtësisë së Strasburgut, Aleksin ngrihet më lartë se veç shteti që e vrau. A do dënohen fajtorët? Nëse nuk do dënoheshin, shoqëria nuk kishte më ku të dilte. Dënimi i autorëve jep rrugë paqes mes nesh, të gjithëve mes nesh. Me Aleksin mund të nisë ripajtimi i ynë.